Vezën djali. Kemi bën, çfarë kemi bën këtë radhë, cirk më. Vezën djali. Imagjino Badale te la frigoriferi djali. Se si mbaj vezët unë në lavatriçe. Shumë mirë, fute. Bravo. Ti ta heq bluzën unë Allah se mos bëhemi pis. Po. E në rrikum live, atë të shohim. Vezën. Po live jam unë, ku i ka? Në... Ha, Po, de. fute. Fute. Në krahu sa jo me të duke me. E fute Klevis, fute. Ku ta fusa? Ke krahu. Mes kraut. Po sqaroj mirë ti fute thotë ky. Ku ta Ora fusa? futen krahur burr, si e merr Po për no, tërë. e, në rafe. Ndryshe, ndryshe. Ndryshe, e. Ndryshe, ndryshe. Ndryshe. Veç Nuk po ndryshe, po ndryshe, ndryshe. Ah, ndryshe. Rrotulloje, rrotulloje djali. Ha. Shumë. Rrot. Dua deri në vdekje e diti. Aty bravo, aty ja. Ja me maj, e la. Po se tha të fillim ju la. E po tani ne tham do thyesh vezën aty la. Po vlla, ato e thash unë që O fillim të pagazi, po thysh, ti se normal. specifikove, pagazi. Hajde la Maja. Hajde se pas e thive të kërthas babu. S'ka shans ta thin, ripa marako bro. Alla se të bie. Qa motrën pis, ty ka E ka poshti. krahun e vogël o vlla. Po s'është vezë ka poshti, kjo është vezë dyqani, vari kari. Na Pse thyeje. ka poshi? O beta, respekt. Dhe pse ka poshi ja bën, ha bën vezë? Unë se di këm, ra. E, Ue, mos po bën, për shkedor ti qish fisin. mos bëni memaj. Ku pse shkiti ti i motrës? Pa vashore, ta thyesh atyre, jo në tokëre. Jo, as normal nuk thihet, ha se e di, e di, pra ne po e lej. Ore, prit se jam me djersa. prit Po një ta sekundë. thy unë, qa i qa thu? o, Nuk e then dot, o, nuk e then dot. Sa lek mje, po vlla. Dale se jam me Po djersa. provoje se the dot. Po sa lek mje, po është po. Si Do është të veza? sheh makinën, do ta sheh makinën deri në Tiranë. Do t'i bëjni lavash makinës. O Nazar, ta thonë këshu, olla, këtu. Na thyeje. Jo këtu, jo këshu. Këtu thonë. Po dhe këshu vena, ha, venën e këshu. Edhe këshu. Po si dush vena, ha. Lena. Yti që shkëro. Dhe nga folea pidhi motrës. Nuk thihet o vlla, në mu. Po shok, do na boni Po, e, pis. po, e, dhëm. Do na boni pis. Thihet o po. Jo. Thyeje te krau, te krau. Jo, po se A, thiu thyu. në krau dhe a thej për balli. Po ku thapi? Aty. Ata thyun. Ha, A thihet. thy. Sa Thihet. lek mje? Qa do Do, më do, gjumi? do t'i bëj lavash makinës special. Jo, jo, Po, dale, lavazhin e dale, ke. do jetësh, do një... Lavazhin e Pese, ke një sekond, një sekond. Një Luan do të idhi djali tani, se tha se thyer. Qa do Çare? më gjumi? Ju të dy Një do idhi një avion, Luan një djali, avion. 50.000 pikë. Dale, pagaxhi. Ore Klevis. Ore, po dale, një sekond, olla. Ore vajta. Do idhi Nazari, 50.000 pikë Fabio Lala. Një Luan do ta i 50.000 dhe. profesori do idhi Nazarit, po e theu Nazari. Qa Luani thot ky, jesh be, ore ky e di Luani se është miush. Po shok, do më gjuni nga një avion të dy ta thy unë? E, i gjyri në një avion të dy Nazari, po e theu Nazari. Po ti e thyen, no? Ha, Jo, se shok, then dot, o, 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 po mirë, po mos e thish atë bësh ti për ne. Po se Ja the. fut në kokë. E, Okej, futja. Futja, shire. hap, e. Po thy. Ore, Thije, po qita, Gre krau, thije, ha, thije. Ule kam. Ha, bani dorën. Jo, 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 Ja, ja, ja. Me një dorë, me një, jo me të dyja, me Një një dorë, dorë. djali, jo ta kapësh të këtu, djali. Me një dorë, me një, me këtë, kështu, pap. Ikna de la volea, djali. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. jo, jo, ashtu. Jo, jo, me shto, me shto. Si motrë ma mbedi. Jo, nuk quhet kjo, jo. Se ai që e ka dhënë me vezë, nuk është strateg. Ai që e ka dhënë me vezë te ky vendi këtu, është strateg mobja. Kam pa gjithë ditën se qatë nimi t'ja plevisi. Wolf Nazari ka kraun e vogël s'thyen dot vezën, o brother. Ti ti të hash vetëm sufllaqe. Mu se thyen dot. Shive, shive, ha? Na. Jo, e ke vënë te muskli, jo, jo, te tu këtu. E thera, Po te te muskli, jo. Po provë. Kam bëj 100 vjet stërvitje, unë provë. E Po, thera. Ore, ore, te muskli këtu, e ngrinë te Dy muskli. avion. Po na se E pe the thyer, për zotin, bravo i qeft, ha. Kam pa Dy gjithë aviona ditën ju se... thashë. Dy aviona tani se ju këpus. Po të futan në Marse ta këpus kokën në provë. Kam bërë Ditën 4 kam vjet pa se mundje. për zotin se thite askush. Thyeje. Po shok, Jo, jo, me një dorë. Eh? Me një dorë, me një, se të Nazari. Ashtu e bëri dhe Nazari, jo. E ka thi me hile, the në gjithë ka dështë ta vesh ma poshtë. Po e ka. Dek shërop pa hile, Olla, shërop duhet shtëpi. këtu ajo. Se se Ajo vesh. duhet Vere, këtu, e, jo këtu. thyeje. Ai e bëri këtu vlla. Ore, Jo këtu. theu ajo vlla, thyeje edhe ti, ore, vere aty me tek dorë, me se Ue si e ka thi Olsi, ja pa sa pëlciti, ba. Thyeje. Po thyet i shiva motrën. Ora Klevis të e për balli tani, shina Në shi qa fisin e qa ke. Të e për Me balli. krah, o vlla, është dënim, o. Po se në thoj dot me krah. Por syre, shiva motrën. Dhe, dhe. Delo, ti motra. Po del, po nuk e ke mos një të ngrihet këtu ta mbaj. Shok. Qa ti Shne bëj, pa na? duke. Na vuri Dy në aviona vllai, po ju Po pres. dy sekondë, o Nazar, unë do ta E. provoj kastile pastaj ku ta pyet. Që qa ti bëj shiro? U treme një e për trem, se thas pas po thehet kurva. Jo, ke kjo e majta nuk e thyva dot. Po ke djatha. Po se unë jam sallak. Ja shiro vdisha, nuk u mendja fare. Lere Klevis, ke këtë dorë ke më të fortë. Po të majtën apo s'po thyet, i hipsha miu. Po futja ballit, het, varilisht. Por e shket pivi motrës, o vëlla, qa? Po ma e me dorë, ha? Plastiko që mos shkasi. Ta mbaj kështu me dorësh me ibe. Jo, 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 jo. Jo, jo. Thyej me sjetull varikari, futem në sjetull dhe thyej. Po, hajt. Po qiq. Lere, thyej se i qime motrën, o vlla qa bën, o. Ore, kush ta thyet me sjetull? Ore vlla, po thyej jo me sjetull. Kush ta thyet me sjetull? Të na iku truri atë. Po mirë, thyje me Po, këmbë. as me këtë këtu s'po thyet. o. Po thyje ballit, hajt, varilisht. Jo, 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 o me sjetull o te krahu. Thyet, o, Klevis, thyej këtu, e këtu poshtë e thyej këtu. Po, bravo, këtu Ha? thyje, këtu e the, këtu e the. Ha ta qipsa na. Gjyshin e fort, bëm! Jo se do të iki anës. Normal, e? He. I iko se nuk jam vjerësit. E fush. He. Dy. O zotë të lutem jem forca dhe se miku mendja me këta. Nuk degjenerova këtu mes lajve, mas ta thyet do të unë. E thyu, rëp, të thyu. U sa kam qenë na e bën ja vallër. Bëra dhe E, pash zotin, a thu, a thu e thive para na vunëm dërë. Për sy të balli, unë kam joshje edhe këtej, edhe U nusë e loth, mo, u loth ajo shkreta, Po mo. kush ta thyet me sjetull? Profja. Tjetrën do ta thyej me sjetull ose do ta thyej këtu poshtë me këtë. Nazari e thiu të fort, mo, ka pëlcit, ba! Shok. Nazari e ka thyer ai natë. Bë vendin e Avione. çume ves po. U mërzit, Avionat ku janë? e, u mërzit se se gjitha e tha e këtua në ma u trem. tha. Ua, çfarë ti japim dënimin tjetër? Ej, qipsha motrë me gjithë Unë ballin. ja shi modë më se Unë e thyva. kam pa video se se thet asnjë ol, se në thet e kërkushë, në mramenja. Po nuk e thyshin ata se janë të marum në këtë vizë kina bo stërvitje, shok. Jena fime. Po Fabio, Ishte e vështirë, ishte valla. Po Fabio, dënimin tjetër ta thyej këtu vlla vezën. Okej, dakor. Në rregull zoti Çela. Ha? Do ta thyesh vezën këtu. Po, po. Ha, Okej. Okej, hape. Do kemi Po çfarë vetëm është kondita? thyerje Dale çiko, po ngrije betin apo? Jo, për momentin e kemi ke veza, jemi me balena. Kur dalim ke veni tjetër, e çojmë pak na. Po shok, avionat e mi Janë me lek Nuk ishin vjetër. për Kur balena. mbaroj loja, kur mbaroj loja. Një qetë. Kur dalim nga live i gjujmë. Ure me çfarë është konditja atë mo? ma? E kemi jemi tek jemi tek veza, po rrim me balen. Kur të kalojmë, po kalojmë edhe ne. Ure s'po kuptoj gjë fare unë. Ora jemi tek veza Hajde, tani. kemi- Hajde Po, me motor. po ju ti thua thuaj me këtë këtu. mo. Me motor. Ma hajt baj. Po na zar ore djali. Hare, hec, se se di ku më ka përplas. Thash mos ka Ore ngecë. theu Nazari, keni na një borx Nazarit ju na. Po ç'ke o ti me ne me Nazarin e kemi jashtë asaj, jo vlla. E kam me fat. Jo, jo, ishte dy të dy e vlla. I thatë juve se thuaj po. S'do është gjë. O apeloj në shok. Me çfarë është? Do ta thysh vezën këtu me motor. Me motor. Na një motor, mua dhe Nazarit apo vetëm? Dy ore, Vetëm dy ty, ore. shok. Lea Nazari, Nazari ka kapur ty. Një motor vetëm ore? Di motorra. Dy, okej, hape lo. Po një herë lake, që se i thonë 3000 5 O hacker! O beta, o hacker! Ka O hacker, ja mora vesh. Ka i në pirë. Na ikën, o vlla. A po do na lu O loku, si të kam o vllaj, a je mirë? A u lodhe? Po i Bo çuna, mos çuni mo, o be. O hacker, mos çuni Kemi mo. na një për ta kishim kishim me. Kemi na një por ta kishin na një por. Ora Klevis nxjerret vezën o vlla, nxjerret grofet pak. Sa kemi e kemi shef po e kemi tavolinë. Ora, s'ka marrë ne. E të ti shkuni punë plat, ti shkuni A kena punë. ne Se dorezë, kemi kush ka fabrikë dorezë? vezësh, djali. O no ku? Kush ka dorezë, E, e, të unë ti i shkuni dorezë, punë plat. Dorezë njoni, Se mo. kemi adresë të reto. Kush ka i dorezë, mo? Ore Klevis, merre vezën. Është pilosur, është pis pilosur. Dorezë, shia, rap, në pjesë. O vllai mafias, më bë ftesë o vlla. Unë njoni dorezë, për shtoni çik sekonda. Po ide se vonin ore, o. Futu më njëri 7 sekonda. Kemi E, jo, jo. Unë çik dorezë. O no way. Ben, What o hacker, the o çuna, o rujt zoti O o i çuna. paarritshëm. Kush i ka marrë dorez ato? O Jasin. Teta, në të nënta, kanë marrë dorez. Djalin Angli, edhe Sajdi o Sajdi të rujt zoti o Beta Sajdi. në të nënta kanë marrë dorez, o Fabio. Beta dhe në të nënta. Po, po, i kam Kanë marrë dorez. I kam, i kam të di. Respekt e gjithë O, no way. me like, rujt O hacker, ka marrë dorez, o Ben, soja hacker që ka marrë dorez. 94, o Glajt, o Çuna, o Gjada. No O Ben, way. soja, great, soja. Great, no way. 3000 veta, unë thash zemra një pikë se se Busheni çatin e zemra për gigantin tope. Full me zemra për tope. Na bëni çik ftesë vlla, dhe një Okej, të okej, që veta, okej. bëni çik flow se kam adresë të re vlla, çuna Full zemra për topen. Më bëni flow çik se jeni 1700 veta se kam adresë të re. O tope. Sajdi, të rujt zoti o Sajdi. Me i madhi në Ti be çik vend. emrin këtu, më bëni flow, pun një sekond. Flow, flow të gjithë, vlla, ftesë më të gjithë. Flow, flow, flow. Merë No vezën way, tjetër. të dua deri në vdekje vllai, se nuk nuk e ndroj dashurinë unë. Merë Respekt, vezën, o zoti Çela. respekt, Dy vezë. Di, di. Di vezë, zoti Çela, di. Po ku di, me çfarë di thyej unë atë? Me, Me pyet. Me me, vdekje, sa me bo? me këtë këtu, Sa me bo? edhe me... Me pranu e. Një nus tjetër. Ti lojta mora vllai. Ti mora dy bites, jo një, dy. O Nazar, çon di o Nazar, ora 23 se ne na nërsi, se na qive na lidhe, na qive maçë, no. Di vezë, di, di. Po ti e bis. E bola time, nuk ç'a të bëj më vlla. Di vezë, Klevis, di. E morën vesh, e morën, mos tham që jo. Po ndi thot dritën, se kene nërsirat, shifat. Po me drita erdha ke makina për Di, vetë për di, për zoti Çela, di vezë. Ore ju andena Nazari, po i do njëri doreza, qifsha jetën, se doreza pa lekë, po. Di, di, di vezë, zoti Çela, di, di vezë. Ec, ec zoti Çela, ec. Di vezë. No way, po nuk nuk ka lidhje pik fallc, o çuna, nuk ka lidhje. Është no wow, ore, jo no way, po është no wow. O çuna, është adresë private, O, o çuna, Nazar! nuk ka pik falsë në O TikTok. Nazar, po na shirjen një dorezë, do e këshim ne lojë, më vdekshin gjithë. Më vdekshin Po gjithë. valla, po u gjujtën aviona pa funër, po po u gjujtën kështu pa dorez, pa Po, gjë. ore, po, gjujtën pa fund, o burr, po gjujtën. Ore me çfarë da thoj vezën, me me bith apo me këtë? Tani, një do ta thoj këtu. Ah, okay. Një do ta fusi në sjetull dhe do ta thoj me sjetull. Okej. Ec se ti shkuna pupla. Po, po, me Ec se ti sjetull shkuli, një. ti shkuli pupla, ti shkuli puplat. Ec Ta me shpejt. tjetull thuati, se qive matrën. Po, kështu e Mirë, kishte se me të byth pastaj po se them do me sjetull. Unë në tjetull, në rregull. Ah, okay. Po këtë tjetrën, Këtu. O Max! Ku je o Max, ku je? I shtiu nanën e thiu më rëp shtëpia me sjetull. Po. Fort, fort! Qifsha motrën pjesë, qifsha rop, qifsha grua, qifsha rop, ta qifsha motrën, të qifsha rop, po sa më shkollë, qifsha grua pjesë. Rop qifse, po shëngojnë tu si shkërdhat. U thyë një, po u thyë të dyja. A i bëni Allah, Allah, po s'po thyet veza, A pro, o meme, a meme, Me kush të mjekë, gëj? o themi vdekje, koska, edhe themi me mjekë. Ore, ore ju që bëni meme kur ta thik, lev, kur çtër, kur çtërzoj klevisja Po, çuna, ju që jeni këtu, nesër, Thyet, gjashtë. por ja qifsha E, thyet, thyet, vera aty te gropa edhe thyet. Pas ka pjerdh më rëp shtëpia është parës. Po që jena për të shirë motrën, shty e ka veza për qamet, apo? E? Tjetrën e ke do vesh dy vezë do t'i ulesh me byth. Jo, qa thua? A, sho, jo, të, ato puni bo monda, jo këtë visë. Po, ato vlla, çku kam unë jam mondi, jo vlla. Monda, Po, ti pra, vjen, ka të s'ka problem. Te ka bërë zoti për atë punë, punë ç'punë kam unë. Mirë, tjetrën do thyesh tre vezë në tavolinë me ballë. Ore dale njerëz si e bëra ne me rik këtu poshtë. E bëra. Ti sjellim vezët nesër o burr, shpun gjatë, ti sjellim na vezë. Ore e bëra me busha vezë, shtëpi me vezë. Në për pllaka. Jela vetëm peshira, po axhoj peshira. Po mirë, nëse nuk do që ti thyesh vezën, hajde pastaj ta mbash ngoj 5 minuta. Po, fikse. Qa të mbajnë gojën? Vezën. Po në gojë mban mund, tash dhe unë. Po vezën, o vezën, o pse çfarë duhet mbajë ti se i qive e modën, o vlla, vezën, o vezën. Ose ti pse bën pyetje çfarë do mbajnë gojë? Normalisht edhe thonë vezën. O vlla, mos të Po më ti vezën. ti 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 qa të mbajnë Po, gojë? qa da? Na mbajnë mund, na gojë. Ti çfarë do mbajsh në gojë përveç se vezën? E në pirë. Po s'jam unë, unë jam mundi. e, po. Qa nga troni? Unë jam mundi që ja plasa mundi se s'pondi, po dalla. Ore këtë e thënë ka thi me hila, ka mundësia s'ka, se këtë komentet Ore qa me ile, se po shtëngojmë si shkërda, qa me ile? Çfarë shkërdati thotë ajo, no? Qysh ça jo, Po si ne shpreh, po shpreh. Qa, nuk e peti si u shtëngolla unë, apo qa? Qa me ile A ka? bëni çik follow çuna, follow gjithë, follow gjithë, follow gjithë, follow, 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 follow. Na bëni follow më herë. Ore zoti Çela, të bëj një pyetje. Ha? Sa njerëz ke live? Sa bën o dërbat? Qa po bëjmë olla tani, qa, na iku mendja, po unë Po do do be, po normale jo. Ore po s'ta merr veza gojën, a ta merr ta merr këtë në gojë o burr? A veç a bishtin harrova. Mban me bish, e mban me kshu ai tani. Ishim po ngjisim shkallët valla. Porti bytha pa dashje. Ke parë kur pjerr bytha pa pa vedje. Beta ke marrë dorez. Po, po, Je lokal ti po. Edhe Jasini ka marrë dorez. Ore bro, du të hapim lojën ndoshta për kështu për me Po marr do, do minuta. të hapim lojën ne. Po jo me dënim. Ose i pyeta që po Jo me Jo, dënim. të merrni dorezë, o shok, çfarë thotë? Ore e Ore Nazar, ty dopja thot pyetje çik Nazarin thot, e do të vi dopja kështu thjesht thot si njeri thot, e do të vi thot. Hajde bujrum thonë. Vazhdo Klevis, hap lojën dhe vazhdo, kemi pa dënim. Ore, dali një Sa do sekondë, ta mbaj dali. goj Klevisi. Ore do pe usa. Jani. Edhe të dy, edhe në wow, edhe ti të dy vëllezër binjak jo. Po na jeni këte na ne. Mbajnë goj 5 minuta. O fajre. Me lugë. Po po hap lojën që do të mos i dëgjoj tani. minuta do Klevis. Do ta mbash në goj, do hapësh lojën, do ta mbash në goj 5 minuta, në qoftë se vëlla. Do na i mbyll zerin. Se ne do flasim. Valla, ti si shmo apeti me pak fjalë. Po. Boll, boll, do fajre mos harxoj. 5 minuta kështu ikën kjo valla, nuk nuk mban, e kupton? Se bëj dot. E mban, e mban. E vëm prap ti. E bëj dot 5 minuta në botë. Po mirë më provoje. A e pranove E dënimin? bëj dot valla tani. qa. A e pranove dënimin? Uleni çik jo 5 minuta, uleni Po çik. mirë, okay, në Do ta mbash, do ta mbash. Okej, në no avion aty bëjmë balena tani. U Fabio Lala e ke para një herë Tomi dhe Xherin ti që Po, ke për qenë ti të një shoh, em shoh mëngjes me ditë djalin. Do më kthe këtu ti. Taj. Po nuk i shu vetë të i shu. Pa çmende, po ça të ndodhe nuk valla valla. Nuk i shu vetë. Kela, s'ka lidhje me gjithë. Mbaje çik në gojë vëlla, mbaje çik në gojë se kanë gjuajtur njerëzit vëlla, fituam lojën. Po, kanë gjujt saktë. Ja, Mbaje çik në gojë vëlla. Por e hiqe atë muzikën se se bëra qiva motrën. Jo, jo, do ta t'i- holla jo, jo, vetë do në t'i- tavanin, shkërdeva rrugës. Dënimi do ta bësh vëlla në qoftë se ti. Po ta nuk bëj do po ta unë atë bësh- muzikën apo. Ore na mbyll zërin ti o shketi. Po kjo lojë është për shefe, po ti, do pe usë, qa s'do gjush. Fillove ti me intriga. Here çela, fillon mbaj në gojën. E, ore tani do bëjmë lojë apo jo, por se na i ke treguar 5 miliard euro po. Kjo, kjo memja vitit më rëp shtëpia si ja kalon kush për këtë meme. E, po qia jetën të bësh të dënimin këtu të dëgjosh dhe veten atje, qia ra pikën më kja, po. Po hanja rok Levis mirë e ke. 11:05 ka filluar për ta mbajtur në gojë. Mos kesh ore, mbaj në gojë serioz ore, mbaj në gojë seriozisht ore. Valla, mbaj në gojë me stil, mbaj qëndrim drejt, përkule pa kokën para, edhe e përballon. Po kujdes mos dal bythë mbrapa. Luga, valla, Ka mësuar, ka mësuar tani, është bërë profesionist, shiko si e mban tani. Valla, mbaj në gojë me stil, mbaj qëndrim drejt, përkule pa kokën para. Ore, unë e dorë, pse po na shuti, ta bëjmë dënimin jo ti. jo. Me që se je barikarin, unë ta kam lanë. Valla, mbaj në gojë me stil,. Mbaj qëndrim drejt, përkule pak kokën para, edhe e përballon. Jo si është bërë, o, o Fabio, është bërë profesionist vëlla. Shikoj, ka mbajt 2 minuta pa asnjë lloj luhatje. Na pisti Vlorës. Si shikon? Po. Na pisti Vlorës. Ok, është i papamër. E profesionist që e, shiko si e mban në gojë dhe e mban kështu për pjetë, e mban lart. Do ta ketë para syve, ke parasysh ta Ore, shikoj. rri pak profil kështu, Klevis. Rri kështu profil kështu, jo kështu. A, ti bravo. Çoj edhe pak tani. Ngrije, ngrije çik, ngrije, ashtu. Edhe pak, se ti shku Ne, na ne, jo, mirë ka se bjena, jo se i bjena fytyra ashtu. Rëp të shtëpisë me i shku gjeli, tani çfarë i bën kaposhi. Të bën 5 minuta, o shok, ç'a Edhe bën? 2 minuta. 2 minuta, o shok. Edhe di. 2 minuta se e majti fiks e shok. Jo, jo, ka edhe 2 minuta ta mbaj. Marote më, më 10, o, një 10 marote. Po, do ta mbaj 2 minuta. Ja se e mban, pa duar, ashtu. Pa ka fut shumë lugën në gojë, ma pak. Jo, jo, ta fusi thellë, i s'ka gjë, se e mban kollaj. Okej, është në rregull. E, po rrim profil, rrim profil. Ktheu kështu. Ha, bravo, aty. E, këtë radhë e kam mbajtur me seriozitet. Ta shiva ja motrë, se na u pi nofu apo. Pse na u pi nofu. Oh. Na vajti jeta vezë që ja motra. Po mirë, s'ka marru, ka met një minutë. Një s'ke marrë ke një minutë, Jo, është mirë atë Ani mu. pjetë, sikur qa humbet jetë. Po si është huma vëlla, se ka no way ka harxhu lek vëlla. Hajde, 4 minuta, Allah, e bëra fikso, 4 Po minuta. mirë, po Po, shpar, Fabio, po ja falim një minutë, nuk ka problem. po Okej. shpar që ju boni ky dy Ai, o dy vlla. lek më shumë. Jo, po ja Vëlla, unë falim. se kam, unë se kam problem, unë se kam problem si ta pranoj ai që na ja kemi fal, ja kemi fal, se kam. Po, problem. një minutë ja falim. E pranon ti Klevis, je bë për të fal dënimin. Një minutë. Ngret, Mostra. Po ti durosh ta gjithë jetën, Allah. Ja falim një dënim, jo një. Po normal ta falë. Po, Është normal. Po ke trangull, mbaj trangull 3 sekonda jemi në rregull. Qa do bëjmë? A qa ke kështu thash fruta perime për dënim? Mm. Po më më shan, ku i thën, ku i thën trangull, ku i Na thën di se punojnë te frutat e perimet. Kastravec, Kastravec? Tani e di se kemi dyqan Po profe, fruta qa perime. trangull i futi o profe, nëse Ajo shira po, po atje. ajo. O profe, qa është ky trangull, o vlla? Po kështu e patëllxhan, spec, qa ka më një kështu? Po jo është se janë të madhe se fut do në gojë ata më se shinon. Ai të Kush fut fut në gojë? në spece. Do hapim në lojë tani. I ka ngel dhe një minutë, o vlla. Një minutë ka një dhe një, një. Ore mos e bë, ta kemi fal, mos e bë, ta kemi fal. Ta kam falur, po kenari. Fut ndaj pal paltigjon. Po profe, nëse shi motrë, që është ky trangull që thuti, o vlla? Po mirë se në kuptim figurativ ishte o mo. Ora, duket që është luko, po pëlqesh. Si që më unë jam ujë ndjersa dhe do ftojnë keq po lere. Po ishte dënim, më. Dere telefonin ato dhe i bëj dënim. Ve aty ku të kam mësu unë telefonin. Ik ti ore. Jo, lëre do Ana, e çtu tani. Jo, vlla. Ta dënime do ti, do shta dënime ti? Jo, re, jo, një Ore, dënim, pa le. lala, shta dënime do. Po jo më është të bësh Ore, djali 30. Do do be unë. Po jo është të bësh Po do 30 be. tani. Do bësh Ore, më 30. gjuajtën, po më gjuajtën jashtë jashtë sekondave, nuk e kap ndonjëherë o vlla, po s'u bë faj njerëzve o vlla, se ashtu na ndodh të gjithëve po. Më erdhi treni, më erdhi gjë, gjëra të tjera e pas Nuk i kapi vlla, është me fat, s'ke çfarë Po bë. Klevis gëzuar një qershorin. S'është për mua, unë s'jam unë fëmijë vlla. Ah, Hajde, po, si- s'e disha. Vazhdo. Gëzuar një qershori kalamaja, i rrit zoti. Okej. I pa Lali Xhan, vlla. Gjithë Tani do i do i për 30 Ju s'keni fëmijë, vlla, i rrit zoti fëmijët kalamajt. Ta gëzoj një qershorin kalamajt, i rrit zoti. Zua këtë. Një për pesë, çfarë? Kan keni nipa, mbesa, fëmijë. Ja u rrit zoti. E, pa afroje pak kamerën, sa po, afroje pak. Okej. Më ule pak kështu telefonin. Ore, na, se na qipe maçe, ne. Ë, edhe pak, po jo, s'duket pra plesht, s'duket toka. Po s'duken kam tu, ja, o Klevis. Ore, the afroje kamerën, se na qipe maçe. Jo, jo, largohet ai, largohet. Afroje si kamerën, afroje se duket mirë. Largoje, largoje, largoje. Largoje. Largoje, po Kenarit. Po ti the afroje, po. Po ishim ishim në krah të kundërt, prandaj tani dolëm A, në krah. ty mbaj. Tu. Po. Ha. Okej. Në rregull. Hip. Si prapë. Po hiq se zhupin o Klevis, sa të zënë. Nuk nuk quhet me zhup. Alla. Nuk dukesh me zhupin. Nuk dukesh me zhupin e zi fare. Vazhdo. E po për ka sile, a qa jeti mor Fabio Lala. Tani se hapo do për ka hik tani. Radhën tjetër tani ka hik ai. U ta lënë Ka hik ai. Hiku i muhabet o do për të. Ku është djali? Ora, hajde në qendër o vlla, pse shkon anash ti? Po ka qendër se laçi boksin aty, ha. Po hisha tapetin o burr, hisha tapetin, duket më mirë. Ku tapet vlla? Ë aty. Po shi lara i tapet ku ta Po Fabi, Po, sigurisht si ka shumë. po njonit blog Si aty pak ke shumë. ty me me emrin D 69 79 po di. Shish ka bë? I ka bo blok. Thot si kam bo gjë. Pa le moderator të çuna mos bani blok kot sa gjinof çuna se na shohin live për no. Po pra do për të heshi qikun dhe për gjithë. Po tani Allah. Okej, hishe edhe pak murin, murin, hishe pak. Ha? Murin, hishe pak. Këtë e qore? Murin. Po tall. Ishe me pak murin, murin. Ja kaposhin. Kero pqiri. Pa ma disparu në vlla. Shife, shife, shife kaposhin, shife. Nuk e shef o profa, shumë lartë. Ore, mos u hidh më kokë, se si e budalla. Hidhe me kokë, jo. Ah, okej. Do hidhe me kokën e kokës se diku e matos. Prit te, o profe, pa di profja. E, prit se do erdha, do bëj një telefonat. Po vazhdo, vazhdo, se shef, shef gomari i profës. Erdha, erdha, këtu jam o Klevis. Të është në ullëdise me atë foto. Po li pa dashja jo, po ishin ra. Profe, Po, muroj vlla, hajde. pa tjetër. Ti hidhe mu. Po, hidhu. Jam në Barcelonë breza. Po jo më kokë, o budalla. Jo me kokë, jo, ore. Se mos hapani koti, për sigurimin me dallandyshe, me këmbë. Po si jemi në dhjetë, do jemi larbi murat. Jo, unë t'isha si ti s'do hedhje, hidh shaka një bidon ujë në kokë. Serioz, erdha. Po Glevis, hidhe ka i bidon ujë në kokë, se herë të hidhesh. Po, po, mos e qa karin fare. Që dhe karin e big 200 lekë si E, po hape lojën 3-1, vëlla që Po duhet. pra, i po ka marrë. hik Levisi, nuk vjen me hapo, burr, se i thash edhe unë. Ja, Se da, vjen, da, vjen. Të duket ma mirë, a kupton? Jam e dhje, dhje, jam e famosi, dhje. E, tani po, je tani je fikse, bravo. Jam e dhje, dhje, dhje. Okej, di herë, hajde se ka 20 28 herë, pa merak. Po çuna na boni çik like çuna, na humbin e zemër një piksha. Se na duhen për live-in. Se na kanë ra komplet vëlla. Na ulli ca zemra një piksha, ull na gjon ne zemra një piksha, o shoplu, na ulli zemra një piksha, vëlla. Mos bëni me, mo çuna, mos bëni me. Mira, bravo. Ulli ne zemra një piksha, vëlla, na shtohen një çik ato. Ha, Ore mire ka Nazari, iki dhe ju të bie te Nazari, të Nazarit hajdeni këtu, Po, te profe. Fabio Lala. Lani për atë se na duhen këto për live-in, vëlla. O profe, ai muri duket shumë i madh, por ku shkova unë vite mu deri sto muri. Like edhe zemra një piksha na duhen se s'bo. Shop Luna, është bo mjeshtër. T'ja bëjë si majmun. E o Klevis, mire ka, mire ka do pëusa. Je që je, thot futja bo dhe si majmun, sa herë hidhesh. ha? Do pëusa thot, thuj Klevisit, je që je tek muri, sa herë të hidhesh, bo si majmun. Po vlla, thuaj dopjas, mos jetë gjakuzi, ke dhe i këmbë jashtë, jashtë shkumës? E, më duket. E do të më shkoj. E, bane, bane, bo se s'u ban nami, bane, bane si majmun kur hidhesh. Si tallin trapin me këte vizin, o shok, bëjmë shaka, shok, bëjmë shaka, kalojmë kohën, knaqena, shnet. Tani, qa keni, o shok, qa keni, vlla, qin do shifni, do shifni tu shajt nga ropt, a nga motra, a tu bo dallavere. Shifni këtu tu bo shaka, tu, tu argëtu. Qa keni, vlla? Po, po, e kam skenu. Dim dhe ne të bëjmë ashtu, po s'kena nevojë, kena zgjedh me ne tu me tall kare. Pesë herë ka bo deri tani. Kalu kohë. Djalin me e nxjerrë që nga vetja. Tet. Bë si majmun, burr, s'u ban nami. Ha? Bë dhe si majmun. Po, vazhdo. Valla. Pse vjen o vlla, shko vazhdo. Ikë vazhdo dënimin. Po kodë vlla. Hajde, hajde pak, o Klevis, hajde. Valla. Iko burr, për ti do mat. Nga zonë energji pa. Më do be. Hidhu pak më rrofishat, o Klevis, bëjeni rrofishat. Jo ti dhe besal. Rrofishate, bëj plazho. Hidhu me bëj saltë. plazho. Ore Klevis, a din të hedhësh me saltër? Për çdo hedhje që hidhesh me byth do ta bëjmë herë 3. Po. Jo, po hidhe me këmbë, po hidhe me byth. Të di, Mirë, vllai. okej. Rregull. Me byth hidhe të monda. Okej. Ku lodhet ai A është. është mirë ajo monda se na ka thonë ishin herë monda monda. Po dhe. Mos i ul durt kur të hidhesh, maj durt nalt se nuk quhet. Një më vjen. Ore, maj durt lart. Duart të fusin në xhepa. Futi duart në xhepa. Po, ma mirë, futin xhepa. Futi duart në xhepa. Pse bë me hile ti? Pse bë me hile? Si me hile? Maj durt në xhepa vëlla. Po, zoti im. Ore dope. Ashtu është një muhabet vëlla. Ashtu është një muhabet. Po, po. 11. 11. Edhe sa kanë bërë? Edhe 19. I ka numëru, po, i ka numëru. Futi kot. Sa motë më gjithë. Po si jemi një mene mër burr me shifra, si koincident. Ai Telia, ai Telia, ai ja prish punën. Ti e pa më dala se na prishin e trenin e Europave. Jo iq batanien, jo iq i boksit, jo ka i qi. Ore si koincidojmë me shifra të ti po një. Sa motë. Po hishe pak atë tapeti, bëj si e bëni me kam, e bëni pis tapetin me kam. Ka interes. Ore e bëne pis atë tapetin me kam, hishe pak.